Shejhu Islamit Taimia, a dini të nderuar vëllezër sa ditë ka lexuar? Shejhu Islamit Taimia. Po ja pelon pa Shejhu Islamit Taimia se dikush po mendon se vetëm me këtë burmimi. Shkojmë te Imam Nevevi, një dietar shumë i madh i muslimanëve. A e dini sa ditë ka lexuar të nderuar vëllezër? Në vitet e fundit para vdekjes së tij, vet ka treguar për veten e vet se ka lexuar 21 orë. Hiç pa u ndal. Një mësim, tjetri mësim. Një mësim, tjetër 21 orë. Dhe thot komplet 2 orë apo 3 orë. Dhe thot jo me jastëk, e as në shtrat, po çati ku më ka zon gjumi. 21 orë. E pastaj dikush çuditet pse Allahu i ka dhënë bereqet Riyadus Salihin. E dini librin Riyadus Salihin? 40 hadithet Imam Nevevi. Por një njeri i cili 21 orë lezon, 21 orë mëson fejnë e Zotit, 3 orë fle, deri sa djetarë kanë thanë, zbanë më mashtru me gjumin Imam Nevevi. Kjo është e një orë të djetarë, se mund është musmu. Apo dikush përshim vëllot, e po mirë, unë e pinë esër, isha Allah 3 orë fle, jo se mund është me dekë. Ndes, së ne banti, atia ka dhanë Allah u bereqetin, Allah e ka shlu takatin, nga se dashurin e ka pas të madhe. Së mund është me dashuri, nuk mund është, motori nuk e banë. Mirë, po neve du të me ditë, lezër, se njëri ju du të me ditë vlerat. Cila është vlera? Vlerë është timi me arrit, me laqë, me shtri krahët. Për rizalëk ndaj veprës të ndër.